Në arrit, përparim Rama, që e ka backgroundin e partis që ka bazen këtu, dhe e ka backgroundin fantastik një eksperti i cili din shka të ndërtoj bazen elektoral. Jo, përse, këshyre, atin qysh, bile mendoj që ajo përpjekja e partive rivale për me bo humor me atë propozimin për pishin, është kontra efekt, kryon kontra kontravota. Kur në shoku Tito Konstantin Eri Samanan. Sakt, po, nëse ka cili do të arrijë në fakt me bë fushatën më të fuqishme për me mri deri aty, atëherë duhemi me e pa.